Amanet. E mësove, ë? Ma këndo një herë refrenin. Amanet në të vonë, mos m'i prish këto ëndrra. Jam më mirë, nuk po i lojna, bojna qef si dojna. A ele, a ele, le, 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 a ti ku me të hi. Kujdes o kujdes. Do këcesh mo? Po po me. A ele, le, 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 a ti ku me të ja. Ço? Do të mëna për ty? Po, po me desh. Si ndihesh kur të kërkojnë këngën? Spiunin e Milua. Me prompt. Spiunin e Milua. Qef më është? 1200. Qef. Të gos. Të gos gjagjit. Ja, shumë bukur. E kishe refrenin, refren zemret. I lumë e që ja ki dediku. Amanetin e? Është. Amaneti është thirrje për qef, nuk është është dedikim. Vetë i bën tekstet, e? Në pjesë po, po, shumë shku, po, shkruaj vetë. Kë ki amanetin, kë Po ki ti e tjetër? këshu, o, pse ma bën këshu mua? Kam këngën që hyre, po se dia e peti, Tonight. Ja. Kam edhe shumë tjera pastaj. Pse s'vjen këtu apo të erdhi natë që të shkeli me këmbë kë?